Stresi, foli, troç. Reperja më e mirë në Kosovë është Tayna. Që prej ditës së parë që bë pjesë e Big Brother VIP Kosova, Stresi ka qenë një prej personazheve më të përfolur. Së fundmi e ka folur edhe për kolegët, i pyetur nga banorët se cila sipas tij është reperja më e mirë në Kosovë. Ai ka thënë Tayna. Nëna e repit në Kosovë për mua është Tayna. Më shumë duke i dhënë stilin e repit, ajo merr 15.000 për 35 minuta performancë, i merr 25.000 vetëm për 31 vjetor. Nuk është duke i marr kot ato. Dafina Zeqiri është diva, ajo është shija ime, ka thënë Stresi. Po ju, a ndani të njëjtin mendim me të?